Partia Demokratike depozitoi në kuvend kërkesën për të hetuar procesin zgjedhor të 25 prillit. Objekti hetimit referuar kërkesës së Selis Blu do t'jen vendimi për të mbyllur kufi duke i pamundësuar emigrantve votën, legalizimi më shumë se 10.000 ndërtesave informale, disbursimi i parakoshëm i ndihmës ekonomike për 20.000 familje të rifutura në skem, punësimi 13.000 shqiptarve me kontratat përkohshme në periudhën e fushatës zgjedhore, vendimi për të rritur pagat e administratës, 121 milion euro tendra për ndërtim rruge gjatë fushatës, si edhe 878 kontrata me vlerë prej 505 milion euro tendera dhe koncensione vetëm në periudhën nëntor-dhjetor-2020. Është një imperativ politiko e po, social, për të përcaktuar dhe për ta bërë të qartë dimensionin e plotë, sepse çdo shqiptar në individuale e ka parë, e ka ndier në lëkurën e vetë atë se çfarë ndodhi në 25 prill, dimensioni i plot i masakrës elektorale do duhet të dalë të jetë i njohur brenda dhe jashtë vendit. Objekt hetimi do të jenë edhe listat e patronazhistëve. Në 2021-shim në këtë vend rikthehen edhe një herë makthet e regjimit të para 90-s. E jom kot, jo më kot me plotësisht të drejtë edhe raporti ose Beodil, që thënë këtë, një nga prioritetet kryesore është pikërisht shëndrimi i partisë në shtet. Por është ngritja një hetimi parlamentar ndërhyrje në punën e drejtësisë ku janë më shumë se 180 padinë në prokurori. Ali Behaj dha këtë përgjigje. Ne kemi qenë shumë të kujdesshëm për të vendosur kufi të qartë midis veprimtarisë hetimore të kuvendit dhe veprimtarisë hetimore procedurale gjyqësore të sistemit gjyqësor. Ky komision hetimor do të drejtohet nga nënkryetari i Partisë Demokratike Enkelejda Ali Behaj, ndërsa anëtarët e opozitës do të jenë deputetët Gazmend Bardhi, Erd Bylykbashi, Ferdinand Xhaferi, Sorina Koti, Ervin Saljani dhe Kreshnik Çollaku.